Një i vdekur e dy të plagosur është bilanci një aksidenti rrugor të regjistruar orët e para të mëngjesit në Shkoder. Mësohet se në afërsi të Urës së Bahçallëkut, në dalje të qytetit, një automjet me targa AA 461 GV është përplasur me një mjet me targa AA 685 AN. Përplasja e dy mjeteve ka qenë e fortë duke bërë që të zvariteshin disa metra dhe duke goditur 3 persona që ishin anë të rrugës në pritje të urbanit. Sipas burimeve policore dhe dëshmitarëve në vendngjarje, mësohet se 76 vjeçarja me inicialet HM ka tentuar të shpëtoi nipin e saj 7 vjeçar duke e marrë në mbrojtje, kur edhe është përplasur nga automjeti. 76 vjeçarja ka ndëruar jetë në spitalin e Shkodrës duke mos i shpëtuar plagëve të marra, ndërsa nipi i saj ka mbetur i plagosur lehtë. E plagosur ka mbetur edhe një 30 vjeçare që ndodhej aty pranë. Mësohet se dy të plagosurit janë dërguar në spitalin e Shkodrës. Në vendngjarje po kryen veprimet me grup hetimor. Drejtuesit e mjeteve janë shoqëruar në komisariatin e policisë për veprime të mëtejshme, ndërsa shkaki i aksidentit dyshohet se shpejtësia me të cilën qarkullonin mjetet. Ndërkohë, në aksin rrugor Elbasan-Librazhë, mesditën e sotme janë përplasur 4 automjete. Fatmirësisht, nga përplasja nuk janë shënuar të lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale. Si pasojë aksidenti, trafiku ka mbetur i bllokuar gati 20 minuta.